850 metra dhe parë të bulevardit të ri, thuaj se kanë përfunduar. Tash me pritet ndryrje në segmentin e tretë që përbën edhe pjesën më të vështirë të bulevardit, për shkak të pranisë shumë objekteve të banimit. Deri në fund të marsit, tregojnë specialistët e bashkisë, do të shëmbe rreth 14 objekte, ndërsa të tjera janë në proces shpronësimi. Për një periudhë rreth 2 apo 3 javore do të bëhen prishjet për segmentin e tretë të bulevardit, kështu që do të vazhdohet dhe me pjesën e sipërfaqes dhe të gjithë rifiniturat e tij. Dhe më tej, pas këtyre 14 objekteve në të cilat parashikohet prishja tani së afërmi, do të jenë dhe objektet e tjera që i takojnë deri në distancën 1.6 metra dhe më pas edhe ato të 200 metrshit. 1.6 kilometrat e bulevardit do të mbyllen brenda aktiviteti, ndërsa 200 metrat e fundit kërkojnë më shumë kohë. Sipas projektit, bulevardi do të mbyllet me një monument në formë elipsi, i cili është dhe pika e takimit me lumin e Tiranës. Do të jetë një strukturë e ndarë në sheshe me aktivitete të ndryshme gjatë ditës dhe natës, e ndarë dhe me gjelbrime në cilin pjesë të rëndësishme ze dhe sipërfaqja ujore. Forma eliptike në cilën zhvillohet struktura e parashikuar në projektin e mbylljes së bulevardit verjor, do të kapi një gjerësi më shumë se 70 metra që është gjurma e bulevardit dhe mund të arrijë diku tek 140 metra në total. Bulevardi me gjatësi 1.8 km do të mbyllet në muajt e parë të 2019-s. Ndërkohë masterplani ka parashikuar që kjo zonë të jetë ndër më të zhvilluar të kryeqytetit me ndërtimet e larta, objekte banimi, biznese, institucione publike dhe rezidenca. Ndërsa është parashikuar që popullsia në këtë zonë për 30 vitet e ardhshme të shkojë në 100.000 banorë.